Urgjent tani. Tani në këtë sekondë. Se me duar. Urgjent tani, po, vëllai i madh. Absolutisht. Dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm. Shpirt se kom pas. Thjesht ti o zotri nuk di sa teori thua. Jo, se kom pa prej me, se kom pa prej zemra. Edhe një herë, ti je ai, dhe po do ta them, do ta them deri ditën e fundit që kam me u pa me ty. Ti je ai që në darkë të thua, nuk të shoh asgjë më larg se kaq, dhe të nesërmen thua, jam tu ra n'dashni, s'po di as vetë çfarë është duke ndodhur me mu, edhe nuk e di se ça. Valla, këtë çto pika se kam unë ti, ti, ti gjithmonë luan me dy karta. Po po të kallzoj du. Po po që ti jesh brenda me ta të sido që të shkoj. Unë po të kallzoj du, shkushit. Po më vëlla. Gjeste. Po po më vëlla, kështu mësy. Po po, po kështu më vëlla. Ç'a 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 do të thonë me këtë sen, po do më çu? Ha. Pse më vëlla do më çu? Se Po unë s'pi në ti po unë po të them që du në fund fundit. Du më vëlla se po, tash po shihet çdo sen. S'më më mohu vetet. Po po më vëlla, po ma don me ty. Më ka shtu edhe një farë, një farë seni, dyqysh. Po po më vëlla, po, se kom pasë fillim. Tash e kom një farë ndjesie, dyqysh. Po knaqna me ty po, shumë. Po, kur vjen puna për me pa njëri tjetrin, perspektiv ti vazhdon ngelesh po të po, njëjtat fjalë që ke thënë atëherë kur thoj që s'ndjej asgjë. Po, Tani thu unë ndjej, po prapë të shoh njësoj, po është e pamundur. Veç një minut, është e mundme. Është e pamundur. Po është zemra, se nëse shkjo ndjenjë që e kam për ty, është të më rrejt, atëherë nuk di që me bo, më vëlla. Por e pse thua dy teorit ndryshme brenda 5 minutave, mos ma lun trurin. Po të them që ndjej për ty. Po, Egli, po. Nëse shkjo ndjenjë për rren, që me bo? Po jo, më çfarë lidhje ka rrena, pse duhet me të rrejt ndjenja? Po se nëse, po nështë rren që ti si e dura për mu, rren, po, si e dura me quje për mu. Ore, unë mund ta di nga mëngjesi deri në darkë që ti si e duri për mu. Po e ndjej më vlla këtë gjën për ty. Po unë mund të di se sa shumë meritoj, ça meritoj, po nuk po dua atë gjën, po du këtë. Te kjo më po, te kjo po fle unë. Në rregull. Pse duhet unë me mendu? E vjen që analizat i bën ti për të ardhmen, nuk i bëj unë. Se unë me që me pa.